Një tjetër valje të nxehtit afrikan pritet të godasë Ballkanin dhe vendin tonë. Sipas parashikimeve të sinoptikanëve, prej ditës së martë temperaturat do të pësojnë rritje me disa gradë, si në vlerat minimale dhe ato maksimale. Duke filluar që nga dita e martë dhe në vim, edhe aty do të ketë rritje të temperaturave, duke bërë që minimumet në qytetet e zonave malore të regjistrohen në pjesën e dytë të javës në 17 apo 18 gradë Celsius, ndërsa në urtësinë perëndimore të luhatet nga 21 dhe shumë pranë vlerave 27 gradë Celsius, duke bërë që pjesa e dytë e javës jo vetëm që do të ketë temperatura ekstremisht të larta në orët e mesditës, duke bërë që në disa zona do të kalohet edhe në 40 gradë Celsius, por po ashtu kemi dhe rritjen e ndjeshme të temperaturave të ajrit në orët e para të mëngjesit. Meteorologët parashikojnë se Shqipëria e mesme do të regjistrojë temperaturat më të larta. Duke filluar nga dita e martë dhe në vim, do të kemi rritje graduale të temperaturave të ajrit dita ditës, duke bërë që maksimumet në rang territori të afrohen shumë pranë vlerave 41 gradë Celsius ditën e premte në qarkun e Elbasanit të Beradit, me temperaturat të cilat regjistrohen rreth vlerës 40 gradë Celsius, pritet të jetë kryeqyteti, Gjirokastra, Saranda, po ashtu pritet që temperatura mjaft e larta të ketë edhe pjesa tjetër e vijës bregdetare, duke bërë që Vlora, Durrësi janë rreth vlerës 39 gradë Celsius. Muaji gusht sipas meteorologëve do të jetë i nxehtë dhe i thatë dhe priten disa valë të nxehtit afrikan me temperatura mbi 40 gradë Celsius.